Këngëtari Shkodran shumë i dashur për publikun Luizi është surprizuar ditën e sotme tek premiera e filmit që u dha tek kinemaja e qytetit. Ai ka publikuar një video ku shfaqet në makinë ku tregon edhe dhuratën e marrë në një mënyrë tepër të veçantë. Luizi duke mbajtur dhuratën e fshehur e cila lëshon edhe një dritë është shprehur. Ju mund të thoni nga vjen kjo dritë, kjo është një dhuratë që më bëri një vajzë kur isha këtu tek qytetoja për filmin. Dhurata është kjo, thot ai duke treguar një objekt të personalizuar me foton e tij me Kiarën duke dhënë një puthje shumë romantike në Rom. Fotoja është e vendosur në një objekt me dritë dhe në formë lëje që do të thotë love dashuri. Kjo ka qenë edhe një ndër surprizat që ai ka marrë tek filmi që është dhënë tek kinemaja ditën e sotme. Me anë të videos, ai e ka falendëruar vajzën që i ka bërë atë dhuratën aq të bukur dhe të veçantë që mesa duket e ka pëlqyer shumë. Aq shumë sa që e publikoi edhe në profilin e tij Instagram. Edhe pse pak i lodhur, ai duket të jetë i lumtur për mbrëmjen që ka kaluar atje.